Sot jemi këtu vetëm për një arsye. Fillimisht të tregojmë se ne nuk i ikim ballafaqimit në problemin, për dallim prej drejtorit të Parkut Nacional dhe partisë së tij, ne nuk merremi me politikë kur bëhet fjalë për kodrën e diellit, por merremi me punë konkrete, siç edhe mund ta shihni edhe ju. Atë që partia Ibrahim Deharit e premtoi me dekada dhe nuk e realizoi, ne nisëm që ta realizojmë. Zgjedhja e problemeve të kahmotshme i pengojnë edhe Deharit, edhe partisë së tij. Reagimi i djeshëm ishte kryekput politik. Ne si komun, pas arritjes së këtij reagimi, kërkuam që inspektorati komunal të verifikoj këtë dhe të merë masa me njëherë. Pas dokumentimit të rastit, inspektorati komunal ka urdhruar kompanin që meret me rikonstruimin e rrugës së Vikend Shtëpizave, që sa më shpejt të largoj materialin e deponuar në mënyrë të paligjshme në vendet të papërshtatshme. Dhe kjo gjithsesi se do të bëhet. Ne si komun nuk kemi lejuar asnjë projekt i filluar të ngelet gjysmak, sepse kjo nuk i ngjan udhëheqësisë së tanishme të komunës. Por kjo është praktike BDI-s, e cila asnjë projekt që e ka filluar nuk e ka përfunduar. Ne ju garantojmë se projektet tona nuk do të mbeten gjysmak. Zoti Dehari, komuna nuk bën shkelje, por ajo është korrigjuese dhe këtë ne po e bëjmë. Andaj, ne sot, nga këtu, po ju bëjmë disa pyetje me që shumë kujdesini për Parkun Nacional Malishan. Si lejuat ju dhe partia juaj që në këtë park, që gjoja ju dhimset shumë, të ndërtohen pa fund hidrocentrale? Dhe kjo fatkeqësi që të jetë edhe më e madhe, pse këto hidrocentrale në 90% të rasteve ndërtohen nga ish funksionarët të partisë suaj apo nga funksionarët aktual? Zoti Dehari, si lejuat manipulimin e ministrit tuaj të ekologjisë, i cili mashtroi të tovarët gjoja se pastroi deponin në kodrën e diellit e në fakt bëri vetëm maskimin e saj? A nuk i keni parë këto që t'i filmoni dhe të bëni skena sikur ajo e djeshmja, apo nuk keni fuqi që t'i ndalni sepse janë bashkëpartiakët tuaj? Zoti Dehari, po të ishit kujdesur atë shumë si aktroni për kodrën e diellit, nuk do të kishit bërë skena telenovelash, por do të kishit intervenuar për të parandaluar këtë dëm që i bëhet kodrës e diellit. Këto veprime nuk të amnestojnë nga bashk pjesëmarrja në krim. Zoti Dehari, ju vazhdoni të mereni me politikë, ndërsa ne do meremi me punë dhe realizim të projekteve, sepse premtimet boshe nuk janë veti as e kryetarit Bilal Kasami e as e Lëvizjes Besa. Këta veti po alëjmë ju.